Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është Flash Informativ në News 24. Xhamia e namazit gjatë në Tiranë është e hapur prej ditës së njëjtë për besimtarët musliman, për urimi u bën nga presidenti i Turqisë dhe kryeministri i Shqipërisë. Imami i xhamisë namaz gjas do të jetë shqiptar dhe ai është gazmen Bilal Teqja në të parën intervistë dhënë për News 24 që pas emërimit të tij në krye të fondacionit që do të administrojë xhamin dhe emërimit si imam ai u dha fund dilemave mbi administrimin e xhamisë. Turqia do t'i dhurojë Shqipërisë dron luftarak kamikaz, lajmin e dha kryeministri Rama pas takimit në Tiranë me presidentin turk Erdogan më herët. Nga ana tjetër, dy vendet të mbetën të ndarë për konfliktin në lindjen e mesme, ndërsa presidenti turk kërkoi sërish luftë kundër fetos. Socialisti Jurgis Qyrbia dorëzoi mandatin një ditë pasi u thirr në SPAK dhe u pyet aty për rreth 5 orë. Vetë Qyrbia thot se dorëzimi i mandatit s'ka të bëjë me pyetjen e tij nga prokurorët e posaçëm, por me çështje shëndetësore. 5 vite nga tërmeti, shumë familje janë ende në qiell të hapur duke trajtuar këtë çështje. Emisioni vetëm në News 24 ka bërë një hulumtim mbi tenderat e dhënë në Bashkinë e Tiranës prej miliardë lekësh. Pavarësisht parave të dhëna me urgjencë, procedurat shpesh nuk janë respektuar. Apeli posaçëm rrëzoi sërish kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë të ishkreut autoritetit rrugor shqiptar Elvis Berberi, që kërkonte një masë më të butë se arresti me burg. Ishkreu i ARSH-s ndodhet në paraburgim prej 16 marsit të këtij viti, ku arrestua për shpërdorim detyre. Së bashku me të u arrestuan Walter Begaj dhe Ervis Lami. Policia e Tiranës njoftoi se ka arrestuar 7 persona në lidhje me magazinën e kthyer në ser kanabisi që u zbulua një ditë më parë në kryeqytet. Në magazinën shtetërore ishin instaluar llampa dhe pajisje të tjera për kultivimin e bimëve narkotike. Pas vrasjes së 24 vjeçare se Leonora Toçi nga bashkëshorti i saj në Itali, familja e vajzës ka hapur dyert e mortit. Me të gjura, baba e 24 vjeçares jashtë kamerës rrëfen për News 24 se vajzën e ka vrarë me duart e tij pasi u bë shkak për ribashkimin e çiftit pas divorcit. Dy personat babe birë që dhunuan me sende të forta në qytetin e Vlorës, një punonjës të policisë bashkiake janë liruar me urdhër të prokurorisë të Vlorës. Në dëshminë e tij për media, efektivi thotë se shkak është bërë një gjobë që ai ka vendosur. Një aksident u regjistrua mbrëmjen e sejintes në aksin rrugor Lushnje-Berat. Policia tha se një autobot i ngarkuar me lëndë hidrokarbure me drejtues shtetasin Petro Piti është përplasur me një mjet bujqësor me drejtues shtetasin AT. Për pasoj, autoboti përfundoi në një kanal kullues, duke bërë që drejtuesi i autobotit të mbetej i bllokuar. Pavarësisht ndërhyrjes, drejtuesi i mjetit të rënd ka humbur jetën në spital. Këngëtari dhe fituesi Big Brother VIP Luiz Eili u dënua me një vit burg nga gjykata e Fierit pasi akuzohet për falsifikim dokumentash duke shfrytzuar vulat që dispononte si noter, të cilat nuk i kishte dorëzuar edhe pse ishte hequr licenca. Bëhet fjalë për falsifikimin e një deklarate notariale në 2021-shin për të justifikuar paratë e Fatmir Abdurrahmanit që ishte nën hetim dhe kur prokuroria do të kërkonte sekuestro dhe pasurive të tisit pa justifikuara nga burimet të ligjshme. Gjykata kushtetuese në Shkup vendosi të shfuqizojë mekanizmin e njohur si balancuesi i cili promovonte barazinë etnike dhe përfaqësimin e drejtë të gjitha bashkësive etnike në institucionet publike. BDI deklaroi se ky vendim rrezikon stabilitetin multietnik dhe harmoninë në Maqedoninë e Veriut. Uragani Milton zbarkoi në Florida si stuhie kategorisë së tretë duke goditur ashpër brigjet e këtij shteti dhe duke shkaktuar disa viktima. Më shumë se 3 milion shtëpi dhe biznese janë tashmë pa energji elektrike në të gjithë Florida. Ishte Flash Informativ në News 24.